Kjo është një platform për të zhvilluar gjithashtu edhe diskutime për çështjet konkrete, por nuk është një platform nga e cila mund të prisni që në fund të ditës të ketë një çështje konkrete e cila merr zgjidhje apo një krizë e cila merr zgjidhje. Është platform e një ndërveprimi shumë të rëndësishëm. Jeni i shqetësuar për situatën e veri të Kosovës? Jam shumë i shqetësuar. Jam shumë i shqetësuar dhe të gjithë jemi shumë të shqetësuar. Pasi është një situatë shumë e rrezikshme. Dhe ka ardhur tani më në një pikë ku vit pas viti, rreziku potencial është rritur. Aktivitetet kriminale në atë pjesë ku jeton kryesisht pakica serbe, përputhen tërsisht me një agent politike dhe me shumë nacionalizëm, kështu që është shumë e rrezikshme. BE-ja ka marrë masa kundër Kosovës, por a mendoni që është koha që BE-ja të marrë masa edhe kundër Serbisë? Jo vetëm e mendoj, por për herë të parë, në të paktën 10 vjetët e fundit, Shqipëria nuk është linjëzuar me deklaratën e politikës e jashtme të BE, saktësisht për shkak të kësaj. Ne kemi qenë gjatë gjithë kohës në dakordësi të plot me BE-n dhe SBA-n në raport me nevojën që autoritetet kosovare të ecin përpara dhe të jenë proaktive dhe konstruktive në dialog. Dhe nga këndvështrimi ynë të përfitojnë maksimalisht nga plani franco-gjerman, që është absolutisht një hap mjaft i rëndësishëm për para dhe një marveshje shumë e mirë për Kosovën dhe për rajonin. Por, në të njëjtën kohë, vetëm fakti që Republika e Serbisë e shpalli ditë zie kombëtare për të mbajtur zi për pjesëtarët e ati grupi kriminal para ushtarak që vrau policët ishte e mjaftueshme për Bashkimin Evropian që të çojë dhe të thoshte kjo nuk është evropiane, kjo nuk është e pranueshme, kjo nuk është drejtësi dhe është e ndëshkueshme. Keni frikë se mos ketë luftë? Lufta është një fjalë e madhe, por përpara se sa të jetë, shumë vonë duhen marrë masa. Dhe ne po e ndjekim mjaft nga afër. Është shumë e rëndësishme që ka vullnet shumë të fortë. NATO to strengthen the KFOR. Dhe ka lëvizje brenda NATO-s për të përforcuar misionin e KFOR-it në veri, sepse kufiri aty është bërë tërsisht poros, transparent dhe të gjitha llojet e armatimeve, të gjitha llojet e trafiqeve tjera kriminale po ndodhin. Në të njëjtën kohë shpresojmë fort që do të rinisë dialogu. Tema e nesërme do të jetë edhe sugjerimi i disa vendeve anëtare për të pasur një antarësim të klasit të dytë. Nuk ka një antarësim të klasit të dytë, por siç jemi në këtë situatë, po, ka një Europë të klasit të parë dhe një Europë të klasit të dytë midis europianëve që kanë bën bashklidhur dhe europianëve që kanë vetëm enë, por nuk kanë bën. Në të njëjtën kohë, sidoqoftë duhet jemi realistë dhe nuk duhet të shohim gishtin ndërkohë që tregojmë ku është hëna dhe besojmë që kjo Europë e 27-shes, e cila ka shumë probleme për të pasur një vendimarrje kompakte, për të pasur një të menduar e planifikim strategjik, është në gjendje të zgjerohet me 33 apo 35 apo 37 së shpejti. Në vend të gjithçka apo asgjë për ne, që nuk jemi antar të BE-s, duhet gjetur një qasje e re, duhen gjetur alternativa të reja që duhen marrë në konsiderat dhe sigurisht
Kjo ndarje brenda duhet të bëhet më shumë interaktive. Për shembull, fryma e komunitetit politik evropian duhet dhe mund të transpozohet brenda perimetrit të Bashkimit Evropian pa dhe ndomosdoshmërisht antarësimin e plotë, sepse kjo nuk do të ndodhë. Faleminderit.